Në seancën e vlerësimit të kushteve të masës së sigurisë, gjykata e posaçme vendosi të lënë në burg Edison Mocekun, i ekstraduar nga Britania e Madhe në Shqipëri disa ditë më parë. Moceku akuzohet nga prokuroria e posaçme për veprën penale, sigurimi i kushteve për të kryer vrasjen pas hetimeve të kryera nga SPAK. 34 vjeçari mohoi akuzat gjatë seancës, ndërsa avokati i mbrojtës theksoi se provat e përdorura nga organi i akuzës të përfshira në aplikacionin Sky ECC janë të palishme dhe duhet të përjashtohen. Edison Moceku është një i njohur në hetimet e SPAK-ut për krime të rënda dhe organizata kriminale. Ai është lidhur me disa ngjarje kriminale të rëndësishme, duke përfshirë tentativën për vrasje të disa individëve dhe funksionimin e një grupi të strukturuar kriminal. Pas ekstradimit të tij nga Britania e Madhe, Moceku është vënë përballë akuzave serioze që lidhen me një periudhë të caktuar në vitin 2020, ku ishte pjesë e grupeve që synonin kryerjen e krimeve të rënda. Hetimet e prokurorisë dyshojnë se Moceku, në bashkëpunim me Viktor Xhecukën, tentuan të vrasin Hamza Terziu në Bulqiz në 21 maj 2020. Moceku u shpall në kërkim nga SPAK në maj të vitit 2024 pas një mega operacioni që çoi në shkatrimin e 7 grupeve kriminale. Nga komunikimet e zbërthyera nga aplikacioni Sky ECC, rezultoi gjithashtu se Moceku ishte porositur të vriste Durim Bamin me 4 nëntor 2020. SPAK ka mbyllur hetimet për një pjesë të historisë të quajtur revanshit, ndërkohë që për të tjerët vijojnë ende veprimet hetimore.